Të dhëna tregojnë se gjatë viteve 2020-2022 kërkesat për marrje të shtetësisë shqiptare kanë zbritur në 20%, ndërsa sipas Ministrisë së Brendshme janë shtuar kërkesat për lënje shtetësie. Në komisariatet e policisë janë regjistruar mbi 6000 kërkesa për lënje të shtetësisë shqiptare, jo vetëm nga ata që jetojnë në shtetet ku nuk lejohet dyshtetësia, por edhe në shtetet ku lejohet. Por kërkesat janë bllokuar në dy institucionet që i trajtojnë e miratojnë, te Ministria e Brendshme mbasi duhet marrin aprovimin nga ministri Bledar Çuçi. Sipas udhëzimit numër 65 datë 4/2/2021 të nxjerr prej tij, por edhe nga presidenca mbasi sipas nenit 92 fraksion C të kushtetutës, marrja dhe lënia e shtetësisë trajtohet dhe propozohet nga ministri i Brendshëm dhe miratohet nga presidenti i Republikës. Ligji numër 113/2020 datë 29/7/2020 për shtetësinë përcakton që qytetarët, të cilët duan të lënë shtetësinë shqiptare, duhet paraqesin paralelisht edhe një kërkesë formale te presidenti. Ndërsa në organet policore të vendbanimeve duhet paraqesin dokumentin që vërteton se shteti ku jetojnë, u ka miratuar lejen e qëndrimit përhershëm dhe deklarimet që nuk kanë asnjë problem ligjor në vendin ton. Megjithse kërkesat dhe këto dokumente i kanë paraqitur ministri i Brendshëm dhe presidenti i Republikës u kanë bllokuar procedurat, duke mos u firmosur e dekretuar lënien e shtetësisë. Nuk është shkak procedura e verifikimit, mbasi të dhënat personale janë në regjistrat elektronik ndërinstitucional, por thuhet se ky bllokim po bëhet pas hapjes së kapitujve të negocimit integrimit me BE-n për të krijuar përshtypje të rreme sikur shqiptarët nuk po largohen nga vendi. Në fakt shqiptarët po largohen masivisht nga vendi, braktisje që nuk ndalohet me bllokim procedurash të lënies së shtetësisë dhe as duke fshehur realitetin me raporte false. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.